Nëse dëshironi internet të shpejt apo IPTV, vizitoni Telkom Fiber Internet. Ku jeni shok? Sova Gaming TV, unë jëmë Shuki. Qëtash kina mi rep këta që nefat të tje. Bërë një like video, fajnë dirit. Jena të bora në kap. Edhe kaloshin e të e forcu dhe pak edhe shotgunin me qatë rukë. Ky shotgun i rish ka ka marrë se di që shka mu kon. Po kaloshi u të shku mirë. Kill confirm ku shqip bën 65 pik. Këtu du të mi marrë shpejt 65 pik se është mape bale shumë e gjatë. Po mene kështu hapsira e mapës është shumë e madhe. Që është që shpresojmë që i kena mi rep këta që ne fatë që tash. Jo shpresoj po jem 100% i sigurt. Që jo se di atje pse më ka lujt. Vetëm pak. Së pas ka lujt mu po më do këtë. Hajti Shuki, kalëzoj vetë. Tre, katër, dy, njo, shkum. 10 minuta, 65 pikë. Treninga të thaj unë kry, hajti shka dini ju me bo, po thotë, hajti shka për dini në në bo. Raksi e mollë, që të kry gjuni bombat pa lidhje. Si kinja dyja, si kinja! Kërkon se kanë mora. Që kjo është e jemja. Ta kësaj ku e pota. E thët mi kishti zotnia. Shumë është ma për modhe, a pak njerëz jënë. Ekstrem është ma për modhe. Sa është ma? Do të me kry shpejt. Se arsye është palidhe të shka kina mu nje, kune me ta. Pas ka dhe minutash mirë. Që kjo minutash a ka mu më knaqin. Mirë ku ka edhe një sot një. E thët mi kishtive bura. Keni oni. Ja, pas ka mëjtë që kështë. Ku me shotgun shka për i bëja. Qëtët kur për i zop pickë. Puf, puf. Majt, gjast, majt. Majt ku ka kënë që nefi. U, luja i gare, luj shuki me shotgun. Në të hup, në ty pik ma pak. Shkoni kjetë pusht, shumë është ma për madhe kjo. Pak lojtar jena ekstrem është ma për ma dhe. Ku, që, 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 që. Pash dal ka dritare apo jo. Snipe. Co pak? Snipe i keq pi posht. Bare me pështova një. Se ajo pa dy copa. Qa tje po... Mere që ato, aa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 
Bravo, be shuki shumë jetu i ndru armë, ta shki qëtë mi ndru armë ta. Shka leshin po këqyri ish poshtë. Hyp net.
Che è stato? Sto va pack. Bro, level 2, level 2. Pack, pack. Așa, domnule, ce din eu, gratis, echini pe mine. Oh, shit, să cum mor! Duțopa! Leaș, ai duțopa. Niză te non pic, zotnia, niză te non pic. Mare. Sto cur nu kick shuri o nemi mar. El tot ce aia. Bravo, bezotni, bro. Ei, pomnole trecordi. Hai, te chini to, haroa mi-l șu. Yami. Ce tu poșto? Dhajt pik për para, dhajt pik për para. Armat force shotgun-i për offer nuk ekziston. Bro, oh, se ka myt ky tjetri. Me çfarë nuk apo lui? Që ai mbra, po ai më mutu gjujt. Armën tebe pas ka marr. Këdo pak shukë, këdo pak çicova dhe go. Mare apa ce to? Oi, treti, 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 treti. Și cum are ce tot ce atie în goi? Ai cu tietrune me cuclă na tietu pe lea. Bro, ai tjetri atje. Ne kom 400 aktiv, s'mu i sen m'bu. Qëtu po njët njëni, tu e mojt. Një pjesë qenka. Bro, pa zotnia, dy veta na ka myt për qefi. Zotni. Nesër, si vakti. Bravo be shumë mirë, unë vetëm ja këmë njësë me gjyta e vetëm më ka eliminum. Që një e kini gratis. Bo! 10 pik. 30 vrasje, pa djallaj kumbohën e 30 vrasje, kur zotnia s'mundet mi bo.
Qysh be ky mur? Shok, qëtu në pe përfundoj video, në mësanër me bo like, share, comment, subscribe. Edhe përfund, pu që kini, shimi, njemi na. E, ju dua shumë. Pol, këm fitu, shotgunit, qka po mduhet, skopi për shotgunit, po mduhet kjo. Po mduhet ta fërcoj. 35 po mduhet këtë fërcojt ma shumë. Level 32, për 33 po shkajna. Okej, shimi, njemi, qao, qao. Nëse dëshironi internet të shpejt apo IPTV, vizitoni Telkom Fiber Internet.